Një sinjal i vetëm për kërkim jetësh në emër të Bleri Morinës, ndezi rrjetin social TikTok. Për pak orë në emër të tij umblodhën hiç më pak se 94.000 euro. Top Nesh je, Rasimi, bravo. Vali Corleone, Fero, Nili B, Rasim Avdyli e figurat të tjera të njohur në këtë rrjet social u vunë në krye të fushatës. Agron Bajrami që jeton në Zvicër, rastësisht po thirrje në këtë rrjet social dhe vendosi të bashkohet me nismën. Për rastin kum dëgjuar në TikTok, se tash për momentin e dënë edhe vet TikTok, në TikTok po jena pak ma aktiv. Rastësisht më ka dalë atë që po mledhin pare për qatë Blere Morine. E kum pate Vali Corleone, Fero, veç kjo Rasimi edhe Naseri, Naser Bajreliu, që jashtë duke të bërë për momentin, unë e një edhe ata personalisht, e aju kon arsia pse kum kontribu edhe une. A i thot se fillimisht i dha 100 euro, por kur pa që njerëzit po dhuronin më tepër, i dha edhe 100 euro të tjera. Se ato 24 euro ndo këtë jenë kon live, une jo, si më kon 24 euro, për bukur gjate ku përcjel edhe une, se do isha me dit qa puna. Edhe për 24 euro, dhe më thonë një mblel ato 100.000 euro. 100.000 bilet, po vetëm GoFundMe, ta e faqja 94.000 që ja kom dërgu linkën. Prej mbi 2.000 donatorë, për dhe më thonë këtë botës që kanë që pare. Por vetëm pas pak ditësh, doli se e gjitha ishte një mashtrim i madh. Mas 2-3 ditëve, kur hina prapë në TikTok, u mdurën apet aty, disa video që ej, paret janë vjedh, paret nuk janë, jo i ka morë kë, jo i aj, jo filoni, nuk e din ku janë paret, tani. Po do me përmen, altë, Vali Corleone thoi ke jo, paret kanë shkua për imi u kry, këto tjetë thoi që një jo, paret ka morë kërkosh, nuk e din ku janë paret, tani tjetër video, ma vonë thoi ke që i ndroj ke fjallë, ta beden. Po, videa që e kom po, nuk e kom përsi e në live, se unë jam 24 orë në TikTok, veç kur kam kohi. Persona publike media ra në kurthin e Armand Morinës, i cili përveç të tjerash kishte hapur edhe llogari në njërën nga bankat kosovare. Morina duket si kishte planifikuar gjithçka, ai përveç apeleve publike u kishte shkruar edhe bizneseve të ndryshme, duke kërkuar para në emër të vllajt. Bashkangjitur me apelin e të dhënave, ai u ishte lutur atyre që nëse kanë mundësi, ta ndihmonin sadopak vllajin e tij Blerimin, por i semuri nga leukemia akute, duket të mos jetë kuruar askund. Kiks Kosova ka kontaktuar dhe spitalin rajonal të Mitrovicës për të pyetur nëse Bleri Morina kishte kërkuar trajtim në këtë institucion, por ata përmes telefonit kanë theksuar se fakti që nuk ka një sistem elektronik të menaxhimit nuk mund të dinë nëse Morina kërkoi trajtim aty. Por, theksuan se ky spital nuk ka repart për trajtimin e personave që vuaj nga leukemia akute. Bleri Morina nuk është trajtuar asnjëherë as në qendrën klinike universitare të Kosovës. Drejtori hematologjist Shemzedin Sadiku i ka thënë Kiks Kosovës se në protokollet e këtyre partit nuk figuron emri i tij. Kemi shqyquar protokollin e të semurve për trajtim jashtë vendit për vitin 2022, por pacienti cekur më lartë, Bleri Morina, me diagnozë leukemia akute, nuk është gjetur se është dërguar nga konziliumi klinikës së hematologjisë. Po provojmë me kontaktu numrin e cili është paraqit në apel. Apeli për Blerimin u zhduk, e po ashtu edhe vëllai i tij Armendi. Kiks Kosova ka provuar të marrë në telefon disa herë, por pas sukses. Të premten, Klan Kosova për orë të tëra kërkoi në Mitrovic për të gjetur ndonjë gjurm për Blerim e Armand Morinën. Megjithatë, një gjë e mirë ndodhi. Agroni i mori mbrapa 200 euro të tij që i dha në GoFund, pasi PayPal ja ktheu mbrapa. Ky fakt vërehet edhe nëse krahason të dhënat në GoFund. Njëherë ishin 94.787 euro, pastaj u bën 93.822 euro, derisa të martën orën 15, paratë mbledhura nën këtë emër ishin 91.212.